Në Kosovë ku ke jetu, Sabin? Në Prishtinë. Do me thonë, atje nuk kom pas qasja, edhe nuk kom banesa për karrotë, që kom hekë shumë, po unë e kom pas vullnetin e fortë edhe ju falenderoj krejt. Më kanë ndihmu kujshia, më kanë ndihmu rresi, më kanë ndihmu shoqënia, më kanë ndihmu në fund edhe policia e Kosovës, të cilën e falenderoj shumë, edhe jam shumë mirë njohje që më kanë dhënë në dritë të shkafit. Do me thonë, në fund, më bënën asistent i mi. Po, të ju, na për shkolla. Do me thonë, e kom pas ndihmën e policisë Kosovës na për shkolla. So herë unë e kom pas nevojë me hyp edhe me zbrit a fundit, do me thonë. Me mujt unë me dalë. Po, kur thoshi se unë nuk kesh edhe me shëndet nuk kesh mirë, dhe pi qarkullimit gjakit muaj e në ko, edhe atje u të tisha me shku të mjek, se une, do me thonë, kom fobi pi mjekve, se ju mritë me ta, dhe nuk, ju qisë që besoj, po e kom një farë si frike, të personat që jo në karot, e kanë qatë fobinë, se rritën me ta, dhe dikur ju buhet balë. Amo prap i falenderoj edhe këtë ndihmën e parë, e cila sot i kom thirrë, më kanë ardhur pa pritesë, kur nuk kam pritu, kur nuk kanë mujt me ardhë, një gjysore bile bisedojshin me mu, ishin ma vonë, do me thonë, kanë jep një përkrohje ma shumë. I falenderoj vullnetar, njerëz të mirë, që më kanë ponë dhe mes të televizionit, edhe janë orë më kanë gjithë, dikush në Facebook, dikush që shka mujt, janë orë me më ndihmu për me më quku më ka lish. Do me thonë, njerëz në Prishtinë, më kanë jep shumë dashuri. Krahas shoqënisë teme, pak familjarëve, se nuk më thonë krejt, se pi gjysës kom pas torturim edhe maltretim. Torturim edhe maltretim, do me thonë që më kanë rej, oj vlera. Do me thonë, ka rej një qike tezës ka fundi, edhe ka dalë pja gjyt, e kom qitë me avokat publik, që shko mujtë më me duru. Edhe të shi një kolegi jame, e ka po që jam shumë kash, e ka thirë nonën tem, ja ka spjegu krejt situatën, edhe ajo më ka përkrosh aty që mi qit ata, që është bu balë. Jo, ma mirë kom jetu vetë vlera, se so me ta. Se kom pas rrethin tem, e kom pas ndihmën teme, i kom pas të gjithat, jedin që pidurve jo mirë, edhe gjysën e sendeve i kom po vetë, kur kom pas nevoj me fri banesën, dikush e frike volontarer, dikon dhe paguisha me pare, amo kom jetu, frigorifere ramla, unë plot ku qësë nga më bu për ushqim kom pas, dhe me thonë të gjithë më kanë përkro. Një vjet ka tërmuj më banen. Okej, po. Edhe kom kujtu që në Gjermani kom e gjetat idealen teme, përsosjen teme, përkryrjen teme, do me thonë vlera që kom ndru, e kom përshafu me dy dur, për kur e marrë këtu, Gjermania e ondra u shua në therë për mu, në tërë, në të rinë, do me thonë. Qka do të thëtë kjo? Jo më ku një dy mujdet një pas spitali katolik, aty shumë mirë, e kom pas për kujdesjen, se ka pas edhe shqiptar, edhe infermier kroat, shqiptar, sërë, do me thonë, gjitha nacionalitetet, arab, gjerman, ata më ka përgoshë, edhe motat e nderit, edhe krejt. Kur jo marrë këtu, e këtë banesën e përbashkët, tu ka qenë një sistem diktator, që une nuk e kom mësu, edhe nuk po më pëlqen, do me thonë. Diktator që e kanë krejt jetën me minuta, e kanë kohën atë caktume, qka qysh të me bu, kur mi orë vizita, qka me bu, do me thonë nuk është krejt fri sistem, jo në asistentat, po nuk është krejt, nuk ka lirin, nuk
do me thonë, nuk është ajo si kur njeri kur jeton në banesë private. Për shembull, unë kam nevojë për intimitet, kam nevojë me dalë me shëqit, kam nevojë me pash gardin, me shiju këtë vend. Unë këtë vend që në vjet e 4 muaj, veç 2 herë jam dalë, një herë në fillim për me shku te mjeku, edhe pastaj kur on një shok jam një të ditë që e falem shumë për shpirtit, dhe ajo rrjedh një familje besimtare, që do të thotë se njeri kur është me besim, shumë i ka opinionet edhe vizionet më ndryshe. Po, kom dalë po mendoj këtu në qytet, unë jo ma larg se qyteti. E jashtë banesës nuk dalë, kur kom me ble diçka, kur kom banatore, kur kom me shku këtu në market edhe kryet e dolja jeme, nuk dalë. Nuk ka edhe ku me ditë se jemi 11 veta. 11 veta i ndojnë që cili personi ko ka 180 euro. Do me thonë 11 veta jonë i bashkojnë krejt pare tona edhe me qato pare tona e blejnë ushimin për krejt 4 javë. Atë ju, na vetë këtu nuk përgatisim të asistentat, po kur jonë këta kroat dhe të Bosnës, një e Rumuningis një zuj, është motor micinole Adriana, ajo na e mbush të gjithve, na e mbush pjotat. Edhe kur vinë bashkëpunëtor të Pepit. Pepi është që janë këta vëllezërit medicinale dhe motrat medicinale. Ata për një ma pjotat me ushqim, po na i mbushin pjotat soha normal një i rritun. Edhe vesin a do mprap, do me thonë pakita, asistenta, edhe që ata që bashkëpunojnë. Dhe për ndryshe këta tjerë krejt pak, që nuk është të mjaftueshme për një person me nevojat veçanta. Harova me cek se këtu ka njerëz të moshuar, gati ofër 100 vjet dhe ka njerëz me demencë, hetin, po e kanë harresin, do me thonë, ka njerëz të pleqërisë, unë e kam një zoj gjermane të la më përkra, u ka bu në anë e dytë, ajo do me thonë frautut, të gja Sofie që i thamë mëne, ajo thëtë ti nuk e ki vendin këtu. Ti duhesh me kone pavarur, me jetu me një banes vetun, e pos një asistent, edhe me mujtë me torë, nana jote, shoqëria jote, i dashur e jote. Dhe ke jo këtu me neve ti me vujtë, se nuk është jeta 24/7 në dhumë. Do me thonë, këta asistentat shumë pak në ndihmojnë. Po janë, 24 orë janë, 3 ndrime janë, a mu shumë pak ndihmojnë. Do me thonë, këta janë përcaktu, për me hongër, për me pi, qëto e kanë. Sabina, qka ki nevoj ti? Do me thonë, ki nevoj me dalë me një banes vetëm? Po, nuk e di, duhet me shku me fun, duhet me bu terminin me atë punëturën sociale, do me thonë që më ka mu në përkujdesje, punëturën sociale e shtetit, ju e banesës. Se dhe banesës është, po vjen shumë rallë, do me thonë e duhet me fun me punëturën sociale të shtetit, mi thonë, a mundeni me mdimu me pak të holla, edhe me gjithë në një banesë, me jetu me asistentit tem, që ju, unë me vetë dëshirë e lëshoj shtetin. A shkaj në Suedi, ku me provu ku është ma mirë. Me thonë, pambërësisht asaj që unë i kom fitu letrat. Se letrat vlerë nuk po t'japin lumëturi, as nuk po ndihmojnë, as kënaqësi nuk po t'japin. Unë krejt analizat i kom bu vlerë, këtë më kanë dollë mirë, veç që unë po kom zimbje kuke, po kom për shembull, po mjanë me villë vënerë, shkohu i nervozës. Se pisho dosane që janë të pa drejta. Edhe kisha desh mu ndërlidh një që kryesorja, mi lut kolekte, mi krejt, se di që janë shumë nevojtarë, adin që shqipas për unë po flasë, shumë sinqerisht në Kosovë kanë dashuri për njerëzve, kanë përkrahje, kanë të gjitha ndoshta kushtet, shumica nuk i kanë, sekret nuk i kanë, edhe edhe të vlerë i ki po opinionet, i ki po edhe vetë, më dashurinë e kanë edhe lirinë e kanë. Do me thonë e kanë edhe lirinë e shprehjes, qepet ajo mundësi, por unë i kisha lutë, atje mungon, veç do me thonë, mungon pak sigurimi shëndetësor,
mjekësor, që ajo mungon edhe mungon pak më shumë me pagu shteti një asistent. Që ato dy atë një mungesë. Tjetër gjë nuk ka mungesë në Kosovë, tjetër gjë s'ka. Që kjo është gjitha edhe një apel e kisha vlera për kolegët e mi, ju kisha lut kolegëve që mendoj me marrë beten, të me thonë, vendin e huj me marrë me familjar, apo me gru, apo me burë. Vetun mos mu nisë, sidomos në Gjermani. A nëse nisësh me familjar, Gjermania të përkrah. Gjermania pagun, shteti është i fortë, kur jeti me familjar. Po mas miri janë shtetet skandinave, që kjo. Edhe ty vlet, falenderoj shumë, edhe televizionin tonë dhe falenderoj shumë që ma dha këtë hapë. Falemderoj shumë, falemderoj për fond edhe ishte kënaqësi e bisedimit me juve, ju përshëndes edhe ju dhuroj Zoti gjitha të mirat, veç mos mendojnë kolegë që është mjallë. Por une veç edhe një kisha desë me cek, unë si shote Galica, moderne që e kom gjujtë vetëm, besoj që kom ja donë, mendimin e të madhe të zatë. Edhe ju përshëndes.